Bora Zejmani surprizohen nga fansat e saj pas ribashkimit me Donald Veshaj. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Bora Zejmani dhe Donald Veshaj kanë qenë kryefjala e mediave muajt e fundit me puthjen e famshme në Big Brother VIP, lidhjen e aktorit me Beatrix Ramosaj dhe rikthimin me moderatoren. Tash më dyshja nuk i fshihen mësyrit të publikut dhe fansat e çiftit janë suportuesit numër 1. Ditën e sotme, Bora është surprizuar nga fansat e saj, ku në ambientet e Top Channel i kanë zbritur me parashut një poster të madh ku shihet fotoja e moderatores Krabinjak Veshaj dhe i urojnë suksese programit të djemve dhe spektaklit që Bora do prezantoj shumë shpejt në Dancing with the Stars. Por përveç kësaj, ata kanë llastuar moderatoren duke i dhuruar një buqet të madhe me lule dhe çokollata, gjithashtu ata i kanë shkruar dhe një letër ku tregojnë suportin e madh që kanë për të. Të gjitha këto surprizë Zejmani ka treguar nëpërmjet disa videove të cilat i ka postuar në Insta Story. Kujtojmë se Bora ishte ftuar në puntatën e parë të emisionit të Binjakëve Më lër të flas, ku zbuloi se si ndodhi ribashkimi i tyre dhe sigurisht një rol të rëndësishëm ka patur Semi Jaupaj. Donaldi zbuloi se i ka shkruar Semit dhe e ka takuar disa herë. Më pas ai i kishte shkruar Borës, të cilës mes të tjerash i kishte thënë ta helmonte nëse donte, por duhet i jepte mundësinë të flisnin. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend. Dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.